Presidenti Gjorgji Ivanov e ka pritur me kritika ambasadorin e ri të Bashkimit Evropian në Shkup Samuel Zhbogar, një ditë pasi arriti në Maqedoni në momentin kur i ndau kredencialet. Ivanov kërcnoi diplomatin Zhbogar se nëse edhe pas zgjedhjeve të ardhshme Maqedonia nuk merr datën e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, kriza do të rikthehet. Derisa Maqedonia edhe pas zgjedhjeve të ardhshme nuk merr datë për fillim të bisedimeve, do të jetë çështje kohe se kur do të ballafaqohemi me krizën e ardhshme politike. Në këto rrethana mundësit janë shumë të mëdha që të bije besimi dhe mbështetja e qytetarve, të cilët me të drejtë datën për bisedime dhe antarësimin në Bashkimin Evropian i shohin si indikator për të ardhme më të mirë dhe më me perspektivë, tha presidenti i vendit Gjorgji Ivanov. Ivanov shtoi se nuk është i kënaqur nga ndihma e Bashkimit Evropian që i është ofruar Maqedonisë në ballafaqimin me krizën me refugjat. Nga ana tjetër, Zhbogar shprehi gatishmëri për mbështetjen ndaj Maqedonisë në reforma dhe antarësim. Kryetari i nderuar, jam i gatshëm të punoj me ju, anëtarët e qeverisë, kuvendit dhe sektorin qytetar në zbatimin e reformave të domosdoshme dhe ruajtjen e bashkëpunimit dhe partneritetit ton. Ndjehemi privilegjuar që ndihmoj juve në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Nuk jeni vetë në rrugën e reformave, ne jemi të gatshëm të ju ndihmojmë, deklaroi euroambasadori Samuel Zhbogar. Ndonse Ivanov çdoherë ka treguar qasje kritike ndaj Bashkimit Evropian, ai përsëri pret që Bashkimi Evropian të tregojë interes më të madh për Maqedoninë dhe geopolitikën rajonale.